Vallahi jo, në Kosovë nuk është fart keq me rënu. Nëse me pas pare. Tash do të më anis me punu se edhe paret e Gjermanisë argjitë ndikur. Paret? Vallohi për meni paret? Emre ta fil, ani thëjshë nuk kam paret. Njeva, rrushës nuk i pështën kur gjallë. Kunat, a mu ju quve a fita? Po qova bre rrushë, ne se kom nejt deri vonë valla në telefon, po apet mirë kom lajt, mirë. Heq mu së bëm mara, se dhe ti dikur ki mu bo si kur në në Kosovë. Paj bre rrushë, edhe unë si kur ju jam, nuk jam ndryshe. Se shko ku dush, erno ku dush, veç aj që je se ndryshe nuk ka. Bile është një far fjole, thuin, mos u mono kur mu bo aj që nuk je, se nuk metesh as aj që je. Pa ty be ka ne, hes po ti marrë vesh të lofë. Aj që s'ko gojnë, s'ko gojnë, hes, au që marrë rimi. Jo, vëlla, flejt e lash. Sa pe pret puna. Po, dhe po. Kunat, qa po ki qef sët me qit me hongër? Po ta fel, me ty e kam lafin. Falem njerëz bre rrushe që po më vetë, po qka dush bre? Po, ti e din që une nuk e zgjeli bukën, po, qka të vjen ma ka laj? A din qka? Masi po më lutë, e masi po më vetë, bëma një përpeqë. Përpeqë? Po ku të shkoj menja për përpeqëse? Valohim ka morë molli shumë se edhe ma kujta nonën pak. Qfar përpeqë ashtë bëjke nona jam? Mos tjetë hotri ty, vis ma mërmenja ti që munësh mi bo përpeqë ati nona jam. Se na për një me, këty njëherë fukaraj në konë bëllë. Vesë jo konë një farë lezet i rënesës bre. Vëlla për qatë lezet su merë molle heq. E kësë metë për peqin të qesë, vishë ti shkëndej du gojë mi merë do vu edhe do haqë. Ani bre rrushë, ani, veç shkruin letër se mësë paharoj në isen. Ani. Hajtë se edhe unë pe marë kusën e pe kositi o burin, pakstë. Ani, ani. Po na morë o ta fil. Morë pas. Valohi pe knash. Pe knash i pra. Ja nisa s'tu me kosit se është bo piskom i shbo. Shko me regrebujen e s'ka te kosit i une të bën, hajt. Ka dal, ka dal. Se valohi une. Po du më shku dejshë një. Ty besë në spedi për shka po shkat. Ti e mërë se nuk o vokti i shëjeri tashe, për s'ka pëdën shëjeri. Me morë benzin mëre. Që benzin? Kur më ribon e vjeti për penzion? Lje vlo, më si në nej, kësurën penzin e kom. Penzin që ma ka, për si dori në aspëri i loqe edhe qaj rusi. Po pse sa pare i merë, vlo ti? Një fletë lëknës. Qysh? 100 euro. Wallahi, bol pak kokan po apet ma mirë pak se heq. Qështë njëri kur të bom pore, nuk i bjen men me vetë kërkan. Rushe, më se harro ti atë përpesin që ma premtove. As ti pra më se harro vot mi morë ndugoj.
A din qka rrushe. Shka të fata edhe me rridovu hua. Deri sa të kthejem na pesheri. Se po shkoj bashkë me mua rrimin, këzja më të sjom konë, edhe isha dëshuk, edhe i blejta një ata harqin. Po qfar fate, bre, e s'ko për veti, e për mjep mu? Ka është puna që ty në farvuve, bre, sen s'po di? Po mua rrim. Ma ka premtu një përpeq me ma qitë kjo rrushja. Përpeq? Po pra. Jo, bre, vëllo. Hajde shkojmë shrejër hom që vo pa të kënusin. Paj, vëllohin, bëllë mirë e ki edhe penzionin për marsh, e? Ha, a pishe që shiru njëri paret? Kë gjithu ka në shpirti huj. Jo, bre, rrushe ta filin e kanë vëllo. Edhe, unë e di që vëllohi kë nuk më lënë me pagu mu. Ishola, ishola. Edhe mos harrojnë mi blej i loqet edhe do bori për pleshta. Që po të vynë ata? Për që e mërën mushqet pleshta? Për zë rrushe mi mash pleshtat mi mash. Ma harrem! Ani lej përso i blejnë ta fili. Jo, valoj, rrushe nga. Krejt harësin ta blej, veç borit pleshta nuk blej. Ani merë në vesh jo, pro, nërmje viti. Rrushe, letrën bima, letrën e harësin. Më doda nuk më dha kur falojme për ta filin. Badiova pe këshyri telefonin. Nuk po cingran. Me thirë dodën me vetë. Ta nëna ja. Gjybe këgjëm ka me të hatri që nuk mërën mund që atje ku jën shku më lo. E gjybe ma mirë që së më kanë thirë se marë. E pse marë një me? Aty ka plot njerës, krej që kojnë mu lo. Nuk po di që ka me bo, me ne ishpe, nuk po më rrijet. Me shku të doda. Tybe sa për doda nuk shë shku heq, po... Paj, tybe po shkoj edhe fort, bile. Veq po qona po buna gotin. Dhe ta fili dhe më vanu, se pa të më plan me shku bashkë se tje, po s'pe dhja po... Për isë dhe pa. Për rrimë, për rrimë, për isë dhe pa. Ma rrëmë, që që ta jenë shukë të mi. A jenë jasë ju shilja, a jenë i mirë. Hajde, apo ullësh leqë? Ja, më rektane. Apo ullësh? Ja, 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 nësë po unë zna, po po shkaj për marë benzin. E jo, rrini knas, nuk bëni lavë, pini, se po shkaj edhe. A në shko dhe kur të kryu shpun, hajde së të më gjallë. Pa, pa, vi, unë e vi, pa kësare. E mërë më shka, që ku e ki bongën këtu, lej pori, le të duhen atje. Unë e përshkoj se ato mi halo shteti. Se ta fili, nuk më dhe pa pori, më hajte, hajtite në mene. A në që shini për dhja ma, që a kini pun ta? Mirë, mirë, se kena po ta filin, ma te, për moral me ka një ranë pije, bashkë të e për festoj me... O, kamarjat, a po në Ha, të fajnë diri. Shkoj penzija. Një lastik i loqë, shkoj penzija. Ah, këmë që i ke ta fili pore. Të vi që pa lesha, tep, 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 tep. Ma zi edhe jë mundu. Nga kur erdhe me ta filin. E hanëm ka i borek, pa që kanë delë dhe mu boreku. Po i dush me bun vesh është i krejt valove. Jera që bopa. Me orën shëjera në mësme homër që bopa. A bomërt. Dhe të me asita fili, dy qësh një farë gullofije. Nashta në qëtë me që bap. Po mëra valove, dy qësh ja bojën e.
A hovat për peste shpia? Hai valoj, po. Haide pro. Haide per zuar. Per zuar. Haide per zuar. Qysh po kalan këtu në Kosovë? Pa i mirë bre brahe, mirë, mirë. Me siguri ke po pare la. Pa jo po pre s'far pare shpër sotë. Sa më rënumë që shtë. Ja, ja, ke bo se po shiesh, je qiru, je zbor dhe... Pa, në burra jo, në është dalë. Po shka, alë ushtë. Ani, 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 Ndullit mune e më përshajtë. Dite në mirë. Dite në mirë. Dite në mirë. Valoj, bërbro, nuk është ashtu që po thuti. Nuk fituat, por e akallaj atje. Hajtaj, se e di që që fitani, jo se tybe nuk e fitani qa si me zarë. Po, që tu me i pagu e di që së më lenë. Kështë që po shkaj edhe vetë. E ditën e mire po ta qepë si të poshë. Në mërë? Ja, se më dulja dhe muni po, ditën e mire. Qa ke mërë kjo farë punë në kështu? Bajnë një poezi për interesin. Interes në përshirë, interes në përkatun, interes në për familje, vez dashni, s'po shë kërkon. Jam të pytë, ku met dashnia, A i respekt për njani tjetrin, na i qërroj dy sytë lakmija, shohim tjetër, vetëm gjimi. Ta fel, për ki shukt, Shuk të mërën molin. Iken. Pse? Që pse? Ma kallaj me ik, se me pagu tavolinën. Ja marku me ditë kanë posë partë mune. Atë? Ne e se vëlej që ty një lajle, po e ti kujla e loqet. Ila shkerë mëne? A i bleve, as i bleve? Po mëre i kom ble, ka i penzi jam shkoj. Po, mirë bolë që ku kanë shku ata, E... Shkojnë atë, ju bim që e bo, pa më dikon. Nuk muj më shku me ongër që e bo, pas e kena më shku me ongër përpeqin, në rrush e amet me në qitë. Aq, valo, e te që e të shpija mu të legum bjerë. Jo, bre, marrem sa ora shkojnë, me kërë jemi. Hajt, bre, një pasqë, zbohet në me, pasqë e bo. Po ves ti ki me duru bërtime në rrushës atje të shpia. Hajtë se jam sone me duru ato krejt jetin që shtu nga shku të duru. Nejse, hajtë shkojmë hojnë buk e ta një blimë horqin që nga ka përësit rrushja. U, blovë jam. Qyrë bre banë burri për pesje bo pakshtë. O, fartë mi kohë në valohi. Ani, ani, hajtë shkojmë ves për marë fakturën. Kamarjerë, bëna qatë fakturës. Elefant kanë hongër, ha? 100 euro marë. Sa pensija ja.
Dod! Oj, dod! Dod! Paj, pëthiri të tafilin, nështë të isholla jo shkët. Tafil! O, tafil! Nuk o të tafil! Vesh mu harëm! Rim, tja, po dod, i qka u bo? Irda, këgjë, mati në kjo më konë? Mati? Hajde më hinë mrena! Unë irda. Irda, irda. Hajde. Ashtë një kush atë, se ti e din që mu vje morë. E kush pa mena që është? Më s'kujtë, nuk e kam për ta filin. Hajde më hinë mrena. Dan. Ja, ja, jeset brëmi morë? Jo, ma, jo. Hu, ma rem. Vot si ko morë. Hajtë mërë që. I kom paguaj pas në harrundu do. Hajtë mërë mësë mërë me tu. Ja, ja, keset lemi mu, unë i marë. Pse mërë vlo se nuk janë trona? Vë, nuk jalo morën vetit une, ja. Unë i marë keset. Ani, da, ani, qysh dush. Qysh dush. E po të shkujem, e po të him po të pim qaj truzi, e po të i qesim gurt e po të knoqem. Hajde de! Po, vlovë jam, si t'ja njës vjesht anë këtu kosu. Po? Gurt pe i dure si lëshujmë. E qëfar gurt, vlovë? Gurt me e gjava? Ja, gurt e vurëve. De, marë mos bajgore, po me lujt, me lujt, lujna me ta, knoqëm. Ha, domino po me nënti. Aj, marë vlovë, leni bre vlovë ato sene se ju ka dolë buja, mëti. O, jo, vlovë, si ju ka dolë buja, heq o vlovë, veç e kom pobre ta felë, s'pa dishe mërnuti. Po thune s'pa disha mërnu, ha? E qka me bo mërë vlo, se atje ku jëm ko nëne, nuk ki nje mu morë me këse farpunsh. Që është në Saba, shkon gjithë ditën punë, e kur këthejesh pëj punë i lëdhë e i dërmumë, veç do po ke hanë edhe bjenë gjumë. Valoj, vlo, jam qashtë edhe vetë, ku t'lëdhë në t'u menu, t'u bo plone për me punua, dhe? Po? E ti që isim gurt me rrushen e te jeki stresin. Valla dhe plonët mdoja po bëjshë ti, e kom po më tash. Muarem, hajde bë një sene se uftafe dhe përpeqe. Valahi më i gru. Mësë më thuj si keni hangër bëkësher. Uaj shoki ta filit bre valahi së nalëshej. Hajde bre rrushe se nuk qëkën dama së përpeqe. E që kam i bone tash bukes? Ja u qesëm qene. E bre e gjërë mu kam bëk ta qenë. Hajde se po vi pot një mëj që të sene. Ja, ja, mësë hajde se po vi. Hani, hajde. Po veton që tu marri mi shkoj, mi palu do sene, ta fili me te kiri, qështu. Menzis po pres me po? O, s'ki qka me po i pusojk. Pse? Nuk do këtë edhe i keq, jo? Nej, se unë jam ma e mirë saj, po s'ko gojnë. Edhe kanë thonë, burit nuk i këshyre t'jeshia, po burnia. E, prite mutër, prite. Dod, po du me shku minimu ta filit? Qka ki minimu e ta filit? Me parku kiren. Ja bëj me dorë mos miro hamarit. Ti dhe i djeu të që me ne qëtu vetë me ta filin, tash po du me shku mas hamarit. Valla shkoj edhe nuk më bën sy një vërbile. He, më i pusojk. Ta fili ja ka gju grepin krejtja tërkon. Ku ka pas me gjuaj do? As ka pru, as ka peshqi.
Unë e folë për Lisa, kjo folë për Frisa. Qu, qu më sëmë për nërvaz, qu shko ma shpejt. Ani te, se ta fili është ma imi se mu arrejmë. Për qata e kiti? Po, dhe për qata e ka qu, qu shko. Qu shko. Nështar nuk thot kur gjo mu arrejmë. Pa qu, ma i shka më sëmë për nërvaz, qu, qu shko. Shko i Rema? Doli ashtë më fladit. Jo, prete ta fil, prete. Ja shta unë e kurim kumë në atë vakt. Më harem? Qka the? Aj, kore më rebuna. Tof, ta fil. Oj, Rushe, nuk ka më kur gjë këtu mrena. Hes kreti ka morë, më harem i ka qumë. Nuk jam Rushja. A nuk po ma një zonin, a? Po kush je ti? Jam... Hajt, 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 qëlloj a kush jam. Rim? A po e she? Surprise! Që surprise? E ju prava të kuft, ha? A u gëzove? Po për s'ka oj, Rim? Që jam marrë dhonë vesh për ty ju marrë. Hajde, vesh për mua, a? Po valla më ka marrë mali me të po. E tyja t'ka marrë mali për najkan? Vallahi, Maririm, pu m'ka marrë mali. Bile me thonë drejten, fërtu m'ka marrë mali. E, kam dit, për që ta ka marrë. Bile kam shkru edhe vjërshën. Që vjërshën? Edhe nuk e ki qare pa e ngu. Qumër që të qonë që po pret? Po për pres rajimin të t'vjep. O, vallahi, që zhëndzeja e laf. Së rani që t'vjen. Paj nuk e rani mund zë heq valla. Aja posoj ka po moni mët. Aj met të bjeshka. Të bjeshka? Mos i dalashtet fjall për tham. Se që shjom nervoz dhe për shkaj pithiri. Po hajt brere jem se pengojm, hajt. Sa guri ka bunari, aq për ty nga marmo. Jo, halal t'ko, vete ke shkrua. Kam kallëzu që unë vetë i shkruj vjesha. Mu në kom vynë inspirimi. Ja përze, fort mire kështë shkru, halal të koft. Rim? Oj, Rim! Hajdod! Hajde më kumite! Qe? Po vi, qe e rda. Hajt, Rim, hajt. Hajt se të bërte dota, hajt. Tafil, ma musë më lypë kur gjë me honga, se ma latë bukën e gatshme. A cëllë unë e di me gatu, ta na di mi bo. Rim. A kena i kusha, na i fjolla, na i sena? Ke alia i kushibje, bile me djallë se be tafilit, që tri herë që vjene se gjonë këtu. E kom pas shok gjeneratës, edhe fërë të kon djallin mirë, shumë. Dod? E ke përblu qajin? Jo, vëllat prita ty. Qëtashtu në quna e qes qajin, edhe le të mshet dikush dikush, qëfar hizmet i baj. Qufaj. Marrem, jam kujtu diska. Vesh i shola për punë e sen, se kujtu. Vallahi, po, bash për punë. Qka është të vlovë jam? Se vallahi, qysh ja keqit të rezinë, s'po dënë me mlora hatë. Nga, një ditë që keshë në sheher, të nejtë me dëqë aty adin, e patën lafë që munësh me bo kërkes për me tajep një sejër. A i vlovë jam? Apo kujtë se kom dita? A e din të so punën e kosira? Aj. Po e di, bre vla, po venin e kemi të mirë. E qoj me qesim livada ty, ujt ngat. Kallaj me punu, to ka e butë është. Edhe nga, go ti krejt vitin aty munësh me mjëllë, diqka haj që në shetë edhe fitën diqka. Aj. Zërë që në dhonë, vë vlojen.
Pa mirë për vla, ke provu ti në herë. Pa jo, po se kam provu. Po edhe me provu, që, zotin na ujtë për na japkan. Po... Kusht do me najtë goti për vla? Po ti mërë vla, ti. Jo, vla, jo në nuk di, me mikpu dy durët nuk di. Vesh një najtë goti rrushja. Po e do ka na i far filozofia jo punë për vla? Filozofi s'ka. Vesh vla, he shpina dhamë të këputë. Po... Ngom najhere, hajde ti qisëm gurt 4 vetë jim, këna ushim të ujtë. E vallohi, po deshe me më tranu me këta gurë, ha. Fëll me remen, fëll me stenen. Nese, që kjo farë punë e s'pibjen bashkë mirë veç. Nuk e di që s'pibjen, po unë për marë setren edhe për shkajt e alia me net. Apo vjenën ti me mu? Ja, s'poj. Hajde, shkot ti shkot. Fili. Hajde, hajde rem se pime edhe na qaj edhe pato. Shkoj du në këshishet. Ku e pas ka gjithë bashkë sa dhe me shku? A nisë të gajle, se unë du me nejtë edhe nejtë ditë këtu. Që. Allah e bëllë mirë për bëjshë. Telefonit a filit. Allah e nuk pëshës, si kam syzat. Ama. Kje e shqip njësë. Po me reqele, që me bu me doj dojtë. Thuj, jam gruja e ta filit. Pse ajo, ma? Mere mëre thuj që ashtë që shtë mëne. Alo, ta filit nuk është këtë. Unë jam gruja e ta filit. E më shëjli. Moni mëre, që ka e një të bukës të? We'll be right back.